e dini pse të gjithë fëmijët e duan Tring Tringun? Sepse ka heroj të jashtëzakonshëm dhe fëmijë të vërtetë. Aventura të paimagjinueshme, por edhe krijime reale. Të qeshura sa të të dhembi barku dhe gjëra të reja për të mësuar. Ka madje përgjigje për çdo pyetje. Po më thuaj, pse qemësh? Lu, e dini pse të gjithë fëmijët e duan Tring Tringun? Sepse është kanali i tyre. Tring Tring, kanali i të gjithë fëmijëve. Numri 111 në Tring.